vedo che lui non è da solo. Libri shkrimtari të njohur italian Daniele Del Giudice, Horizonti i është botuar në gjuhën shqipe. Ky libër u promovua këtë të premte nga Instituti Italiani i Kulturës dhe Botime Toena. I lindur në vitin 1949 në Rom, Daniele Del Giudice ka punuar si gazetar, është shkrimtar dhe ka dhënë mësim në Universitetin e Venecias. Për të prezentuar liber në ti, kishtë ardhur shkrimtar italian Roberto Ferrucci, që njeh veprën e ti, për edhe e ka intervistuar shpesha të. E Daniele, kështë libro la skrito në tempo. Në vitet 80 dhe 90, ndjetë kërë dhe një libër del gjuti që ishte një gjarje për kritikët dhe ledzuesit jo vetëm në Itali, por edhe jash vendit. Për mua dhe 30 vjetë më vondë të përbënde një gjarje nëse botohet ose ribotohen veprat e ti, sepse janë aktuale. Dhe Daniele gjatë gjithë kohës ka qenë një, një njëri modest, disi i trupshëm gjenë shumë pak imazhe apo video të ti, a i refuzon dhe të shkonde në televizione. Daniele preferon dhe të shkonde letërsi dhe kishte lindur për të shkruar letërsi. Libri Horizont i Lëvis shumë për shkrua një ekspedit në Antarktid, një udhëtim drejt natës polare të njërju dhe të botës. Si pas Roberto Ferrucci, udhëtimi në Antarktid transformohet alegorish në një eksperiencë që afron le duesin me një episod të historis njërzore, misteret e jugu të thellë dhe natyron një mikpritse të globit. E, in Horizonte Mobile, është një udhëtim që e te kalon kohën, brënda një pesaj i hipnotizues dhe indiferenda njëriut me bukuri sublime. Janë vende, histori, ditë, vite, epoka geologike që e te kalon perspektivën e një tregimi të tjesht. Një bot ku përshkrimet medisore këthehen në ndjenja në emocione. Kjo roman konsiderohet si poema e këtyre botve paralele. Në promovimin e libri të horizont i lëvishëm të dërgjudit që ishin të pranishëm dritorisha Institutit Italian të Kulturës Adriana Frisena, botuesja Irina Toci dhe personalitetet të njërë të kulturës shqiptare.